Hapen kutitë e votimit për qarkun e Lezhës dhe të Shkodrës. Vendimi është marrë në mënyrë të papritur në Komisionin Qendror Zgjedhor pas kërkesës së anëtarit Klement Zguri, me argumentin se hapja kutive në 10 qendra vërtetoi manipulimet dhe blerjen e komisionereve. Aq kuti votimi sa hapën ishin situata që pam ishte dramatike. Kishte një ndryshim, një zbalancim shumë të madh ndërmjet dokumentacionit zgjedhor të ardhur dhe realitetit në kutitë e votimit. Dhe ky besoj është fakt absolutisht i besueshëm për të kuptuar që sistemi i numërimit të votave nuk ka funksionuar përtej masave penale, përtej sistemit transparent me ekran shumë të mëdhej me teknologji. Këtu, edhe i thashë edhe më përpara, janë dy elemente të cilët kanë funksionuar: financim dhe para. Propozimi i Zgurit u miratua me 4 votat e KQZ-s, por ngjalli reagimin e fortë opozitës, që e cilsoi procedurën të pabazuar në ligj dhe ngriti dyshimin për manipulimin e procesit. O të çmendur, dëgjoni të flasim ne. Zoni ngriti durët kaq lehtë, si me qenë kufa, djeni që do bani përgjegjësi të rënd penale një ditë. Ju dhe tre kolegët e juaj. Ta dini, nuk ka njeri që ju shpëton nga këto vendime. Ta dini dhe ju premtojnë emër Partisë Socialiste që do të hetoheni për çdo vendimarrje që ju bëni në këtë proces të paravendosur ankimor. Por me gjithë kundërshtit, KQZ vendos të nisë të shtunë ngritjen e 8 grupeve të numërimit për hapjen e 248 kutive në Lezhë, referuar të dhënave të KZAZ-ve dhe tabelës elektronike të KQZ-së. Mandatet në këtë qarkun ndan 4 për të majtën dhe 3 për të djathtën, me një diferencë prej vetëm 39 votash. Me kërkesë të Partisë Republikane, Komisioni Qendror Zgjedhor vendosi rinumërim të plot edhe për qarkun e Shkodrës. Në këtë zonë, Republikanët pretendojnë se u shmar një mandat padrejtësisht nga Demokratët.